Përshëndetje të gjithëve, unë jam Adisa nga Adisas Kitchen dhe sot do të përgatisim së bashku një recetë tepër të veçantë dhe shumë të dashur për të gjithë shqiptarët. Ne i quajmë revani me shërbet dhe arra, më thoni ju në koment si e quani, do t'ju tregoj të gjitha sekretet si ta bëni pa fryrës fare, si ta bëni të butë si sfungjer dhe si ta bëni që të mos ju qulloset kur pritet. Do të fillojmë shpejt nga puna, përgatitet tepër thjeshte me pak përbërës, por para se të fillojmë, nuk do harroj t'ju kujtoj nëse jeni të rinj në kanalin tim, mos harroni të bëni subscribe e të shtypni butonin e zilës, kështu njoftoheni sa herë postoj një recetë të re. Në fillim fare do na duhen 7 vezë, unë vezët i hap në një tas. Vezët duhen patjetër në temperaturë ambienti. Ky është hap shumë i rëndësishëm për ta bërë revanin ashtu siç duhet, sepse struktura e revanis do të formohet nga vezët duke i rrahur me sheqerin. Prandaj çdo gjë duket si e vogël, por ka shumë rëndësi. Vezët do i bashkojmë me 250 gram sheqer. Kjo recetë është me masa të sakta, prandaj masni dhe peshoni kështu siç ju ka dhënë, madje pa i shtuar arrat mund ta përdorni edhe si pandispanj për torta të ndryshme, sepse është recetë pastiqere. Hapi tjetër shumë i rëndësishëm është bashkimi i vezëve me sheqerin, apo më saktë rrahja e vezëve me sheqerin duhet të zgjasë 10 deri 15 minuta, aq sa të krijohet një shkumë lehtë, e zbejtë dhe voluminoze. Duket si kohë gjatë, por nuk është, sepse është vendimtare për të krijuar strukturën që i duhet revanisë. Shikoni pak tani jemi fix 15 minuta pasi e kemi rrahur me rasin elektrik. Tani rasi elektrik nuk na duhet më dhe në këto momente pastiqerët thonë se veza me sheqerin janë gati kur ti e ngrë lart dhe me fijen që formohet mund të formosh shkronja të cilat janë të dukshme për disa sekonda. Tani do ruajmë volumin që kemi krijuar. Tani do të shtojmë mielin, na duhet 250 gram miell, duhet patjetër i sapositur, sepse kështu fut më shumë ajër dhe duke shtuar mielin, duke e përzier me shumë kujdes me lëvizje nga lart poshtë që mos na ulet volumi me rasin e dorës. Me shumë kujdes. E kemi inkorporuar të gjithë sasinë e miellit dhe duhet jeni kujdesur që qysh në fillim të keni ndezur furrën që të ngrohet në 180 gradë Celsius dhe tani është momenti që të shtojmë arrat. Do të shtojmë dhe arrat, tu kam rreth 6 lugë gjelle me arrat dhe arrat do i përziejmë me kujdes që mos na ulen volumi dhe arrat duhet jenë të grira sa më imët, që mos na ulin volumin. Në këto momente unë do i shtoj një sheqer vanilje, por nëse nuk ju pëlqen apo nuk e keni, edhe një aromë vanilje. Tani të gjithë revanin që përgatitëm do e kalojmë në një tepsi të lyrë me pak vaj me diametër 32 cm dhe do e pjekim në furrën e ngrohur më parë 180
centim 180 gradë Celsius, më falni, dhe për asnjë arsye, kur them për asnjë arsye, nuk duhet ta hapni furrën 30 minutat e para sepse ju ulet volumi. Pas 30 minutash, 35 minuta e lëmë, filloj e kontrolloj me një kunj nëse është bërë. Nëse është të kunj deli i lartë, duhet ta heqim, nëse jo e lë edhe pak minuta. Revania piqet, ne do të bëjmë gati shërbetin. Për shërbetin do na duhen 3 gota me sheqer, 1 fet limon, erëzat që janë me dëshirë, unë kam zgjedhur shkop kanelle dhe karafila, si edhe 2 gota. 1 gotë plot me ujë, gota tjetër pak më shumë se gjysma. I kalojmë të gjitha në tenxhere. Fetën e limonit, pa karafil, dhe shkop kanelle. Ne kemi vendosur shërbetin në zjarr dhe do e lëm në vlim për rreth 10 minuta pas i ka marrë vaj. Shikoni pak si duket revania. Është fryrë dhe po vazhdon të piqet. Unë nuk e kam hapur furrën dhe nuk do e hap pa marrë ngjyrën e bukur dhe pa kaluar 30 minuta. 30 minuta kanë kaluar, tani po e hap furrën dhe do e kontrolloj. Tani çfarë duhet kemi parasysh që mos na qulloset, nuk duhet ta presim direkt sa është e ngrohtë, do presim rreth 15 minuta që të na ftohet. Tani revania është ftohur, jo plotësisht, është pak e vakët dhe do e presim ka kulluar e gjitha, pra nuk do rrezikojmë që të kemi një revani të qullët. Unë fakt e kam syrë përmbys me 4 gota që i iki komplet lagështia dhe mos më ullet volumi. Unë ta pristin në formën që donë, unë e pres kështu gjithmonë revanin. E ka dalë aq e mirë sa që me zi po rezistoj që ta ha deri tani, por doja hedhe shërbetin gjithsesi nëse nuk e doni me shërbet dhe kështu siç është tepër e mirë. Fillojmë me hedhjen e shërbetit, shërbeti i vakët. Unë nuk e hedh asnjëherë revanis, edhe revania pothuajse e ftohur, pak e vakët. E hedhim me kujdes, sepse duke qenë se është fryrë shumë në këto pjesët anësore derdhet, thjesht do një 10 sekonda që të qëndroj, sepse siç e shihni e ka marrë të gjithë shërbetin me një herë. Shikoni pra, mos provoni recetë tjetër revanie, sepse kjo është ndër më të mira që kam postuar. Shikoni pak se unë nuk prita derisa t'i futet shërbeti. Kjo pra ishte revania, ju bëftë mirë nëse e provoni. Agjërim të lehtë e të pranuar dhe shihemi, dëgjohemi në video në radhë.